Nikol Camaj, deputet në parlamentin e Malit të Zi, është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Zoti Camaj, faleminderit që jemi ne. Përshëndetje, faleminderit për hapësirën. Mirë, çfarë ndodhi me këtë rezolutë për Jasenovacin dhe sa e rëndësishme është kjo për Malin e Zi në këtë moment? Po, ishte, të thënë të drejtën, një ngutje e shumicës parlamentare, natyrisht pashqiptare, që të kundërpërgjigjej në rezolutën për Srebrenicën dhe mendoj se efektet për Malin e Zi janë barazme me zero, përpos se ka mundësi që strukturat politike serbe të kenë mbajtur me afër votuesin e vet ekstrem që në këtë rast nuk e di se sa ja vlen, meqense efekti i raporteve me jashtë ndoshta është më i madh, më i dukshëm dhe ka mundësi që pak të ndikojë në pozicionet e Malit të Zi në të ardhmen. Edhe pse me gjithë këtë reagimin që kemi nga Kroacia, nga ndërkombëtarët, nuk besoj se vetë rezoluta do të efektojnë pozicionet e Malit të Zi, ka mundësi që të ngadalësoj pak, që të jepet një mesazh se kështu nuk mundet. Dhe unë mendoj se kështu vërtet nuk mundet, se t'i fusim gishtin në sy qinit të parë që është anëtare e BE-s, që duhet të ndihmojë në rrugën drejt Evropës, nuk ishte një hap mjaft i matur dhe i duhur për E momentin. kuptoj, Dhe zoti sido që Camaj, vetëm t'jetë pak, me kur thua shumica, i referohesh edhe Europës tani, apo vetëm partitë pro-serbe dhe pro-ruse që votuan për rezolutën? Por natyrisht vetëm partitë pro-serbe dhe pro-ruse nuk mund të bënin shumicën pa Evropa tani, dhe Evropa tani ishte në një situatë që të them të drejtën të provoj të paqëroj pak partneret e vetë politikë, me qenë se ata ishin mjaft të hilruar për shkak të qëndrimit në qeveri, të qeverisë në raport me Srebrenicën. Ajo që në këtë moment duket pak interesant është edhe sjellja e presidentit, i cili kishte qëndrime të qarta edhe për Srebrenicën, edhe në anën tjetër kur është bërë një shumicë e këtill, ishte iniciativa e tillë që me çdo kusht në shumicën parlamentare të kemi partitë serbe dhe tani e luan kryeevropianin. Them të drejtën, duket pak do të thënë nuk e dim nga cila anë vin më tepër hile, nëse kuptohet fjala E hile, kuptoj, e por kuptoj, këtu po. ka lojra pra mbas kulisave dhe me siguri ka edhe plane dhe agenda të fsheta që akoma nuk kanë dalë ndoshta për një rikompozim politik. Unë mendoj se shumica parlamentare do të ketë më mençuri që të jetë ky vetëm një lëshim i momentit, një ngutje për të kënaqur votuesit e vet dhe të vazhdojmë aty ku e kemi ndalur para 2 javëve kur vetëm përfunduam me aprovimin e ligjeve dhe fituam i barin.